Rëfimi prekës si këngëtares shqiptare me lot në sy, isha 8 vjeqe, me mamin dhe motrën 2 vjeqara i ka me gomone. Këngëtare e mirë njohur shqiptare Marcela Qibukaj, ka qenë pjesë e një emisioni ku ka rëfyër eksperiencen e saj në moshën 8 vjeqare, kur u dhëtoj me gomone në Itali. Si pas për jetimit e saj, ajo kujton një eksperiencë të frikshme dhe të lodhshme, si për të ashtu dhe për familjen e saj. Këngëtarja ka kujtuar se herën e parë që kishte tentuar të iki, është zhytur në det me gjithë motrën dhe mamin, derisa e kanë ngritur disa djem lart kur u afruan në gomone. Pastaj edhe hera e dytë kishte qenë vështirë, por Marcela nuk e harron takimin me teatrin në tokën italiane dhe e kujton si një çlirim të madh, pasi e gjithë rruga nga ku zbritën me gomone dhe deri tek babai kishte qenë shumë e gjatë. Gjithsesi ato ditë i kujton me nostalgji, sepse për të aty filloi një jetë re. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.